fost edhe disa minute dhe arritëm në Prishtina City. Yes! Qyteti me ndotur në Evropë. Bërlok gjithandej ndërtime. Po prapë se prapë bitët. Qyteti me gjallërinë më të madhe, rini sa duash, lokale, restorante, gjithandej. Sa është ora? Ora 5:29 minuta, temperatura 15 gradë Celsius. Ku perfekte në Tori. Në majtë Albi Mall, qendra tregtare me njohtur në Evropën Juglindora. Yes.